Përshëndetje të gjithve, jemi këtu, Kiara përshëndetje. Përshëndetje Vini. Përshëndetje Elona. Përshëndetje Vini. Mosat ka përmën kë Luiz Eli ty. Do ma bësh Kiara, nuk se ja të erdi dita. Më erdi, dhe jam shumë e lumtur për këtë gjë. Më e lumtur se Kiara zbesë se jeti. Nuk ka njëri tjetër që më bën si Elona. Tani, unë të njoh ty prej 10 vitesh, edhe kam dhënë emocione që sot po martohesh. Çfarë specifike ke ti Elona që e bën Kiara ndryshe dhe Luize ka vënë re? Me thënë drejtën, unë kam vite që e bëj Kiarën edhe jam mësuar pothuajse me fytyrën e saj, me tiparet, e di çfarë i shkon. Ne këtu një truk, një gjë që ta mësojnë dhe gota shtëpi. Ka diçka. Sekreti, unë nuk mund ta them këtë gjë. Po e ke dhënë diçka ti? E pa ty, aty është magjia ime. Jo, pyesim Luizin më mirë cili është sekreti. Luizin do ta pyesim dalë kur të vi. Po, ndërkohë, Kiara, ty si po të shkento emocionalisht fakti që do shkosh në dark, do veshësh fustanin nusërisë, ke emocione? Merit, falim derit që po më shoqëroni. Meriton? Normal kam shumë emocione, qëfar s'po mendoj tani, të gjitha gjërat i kam këshu që më kalojnë me shpejtësi në kokë, po e di që do jetë një nata me bukur e gjithë jetës të në. A diskutim, po në Naleta, Tezja dhe të tjetë, qëfar të kanë thënë? Ato po bëhen gati. Në Naleta pak si prindrit të shqiptarë, që para se të shkojnë i dasëm, fillojnë zgjen me të shoqin dhe u zudhe me gjyshin. U të pati me gjyshin? Po jo, po do veshë shtë, jo, po do veshë unë të, jo, po pse të shkoj unë atje. E këto gjëra do me thënë. Po, ndërko, hudhën e këto, ta ka dhe me vete? Po, e kam këtu. Më vërtej? Përsa i përket disa zakoneve që ne kemi, dihet që e ke bërë atë pajën, nëse ke bërë atë pajën. Pajën e kam bërë. Perdet e gjitha. Të gjitha. Po, dikë të poshtë thuhet që kur bëhet me martesa, edhe provohet dhe dhëndri. Ju e keni provu këtë gjë? Do të ndodhe natën e partë martesës. Oh, sonde dhe jetë natë e madhe. Po, sonde dhe jetë natë e madhe. Po, e thash pra. Sa të ratë zilë nalë, pas e qenë mi Kiara. Po, normal, pse ti me ndonë që unë gënje. Kam 10 vite që ta them të gjë. Dhe në orën 2-3 do zjasë e spektakli. Dhe në 4 do heqës grimin e këto. I bjetë të zërgjumi, dhe së do jetë asë sonde. Që që të provosh të djelon? Po. Elona dhe Kiara, erdhë jemi këtu ke ambientet e Geraldinës, po i ndryshon lukun Kiarës? Po, tani do bëjmë lukun e nusërisë, se do t'a veshim me fustanin e bardhë, pas trupit, dhe do t'i kemi vendosur për një model më elegant. Sepse do ja përshtasim dhe fustanin? Pa tjetër që po. Ti nuk se ke rënë dakord, apo? Po, unë jam gjithmonë dakord, nuk e t'i pëse më pyesni, do me thëmë. Edhe puna i shkon vaj Elonës me mua, se nuk e kundërshtoj kur. Kështu që po ja lë asaj në dorë të më bëj të bukur në natën time më të bukur. Mandi, nusi është gati? Edhe ne jemi, jo pjesërisht, ka edhe një aksesor tjetër që është shumë i rëndësishëm, një vellut personalizuar me inicialet e saj dhe bashkëshortit. Kiara Luiz, edhe është një gjë shumë e bukur, da kënë kujtim për gjithë jetë. Remember that you belong. You are strong, you are brave, you are all you meant to be. Everything you ever dreamed came true. When you laugh, when you cry. Sa e pash të fustan për e të parë dashurova, pëlqeu jashtëzakonisht shumë. Plus edhe tendenca e fundit që është dantela, sigurisht që jep një tjetër numër. Mandi, kujt është ky fustani?
i atelierit. Okay. 2023 është i marsh 2023. Se ka vesh asnjë deri më tani. Deri tani jo. Ja, ja, pas kombën e mbar. Amin. Po si funksionon gara? Do ta japi dhe dhëndri konfirmimin se tani jemi në mungesë, zakonisht ndodh që. Shiko, unë e di që hera në parë ajo dashura me fustanin që veshëm në das. Edhe besoj që ta ky do t'i pëlqejë zakonisht shumë. Plus se ky është dhe pak më seksi si fustan. Kiara, e rëndësishme është i pëlqejë vjerrës. Po, po. Dhe detaj tjetër që Kiara, edhe kur iku që parë në prime, dhe tani është nuk e ka hequr në asnjë moment varësën e Luizit. Jo, sidomos në këtë ditë të shenjtë nuk mund ta heqë këtë varësën. Po, e zëmë, po ta heqë, do fillonin gjë fansat kur shkoj varësën, kur shkoj. Me shumë mundësi, po. All you meant to be, everything you ever dreamed. Kiara, do t'i... Falenderoj shumë që e bërë këtë ditë edhe më speciale. Ndihem me vërtet si një mbretëresh. Po kam shumë emocione dhe jam pirë kompletë. Ju nuk e ndjeni përmes kamerës, po Kiara është këtu po s'është këtu. Po Kiara, dhe një gjë të fundit. Po sikur shumë të tjetë do të kërkojnë të njëjtën gjë si logjik, do të ngeli hati apo do të bëhet qefi? Jo, do të bëhet qefi normalisht. When we're older we will say what a life I think we made it. We worked hard and never said quit, my love. When we're older, the kids will say, the Lord bless you and keep you, and everything that you do take heart for you and me. Ke emocion apo? Tash është i vetmi rast që nuk mundem me dal më azot se jam i kputur për veti. Jam këtë me emocion. Se mo, a e ke mik? Do mund ajo kjo është më e bukur. Emocionet po mposhtin çdo gjë. Un do ta njek atë, do ta mbështes për çdo gjë dhe ti për çdo dëshirë ti kam qejf të ecim në muzikë dhe mund kam rapa. I bekop të Zotit që të dy janë të shkëlqyer. Ju uroj me gjithë shpirt sa të lumtur të jenë ata, të jenë gjithë shqiptarët. Mua s'besohet që jemi këtu, po dhe s'besohet që mori fund gjithë kjo aventurë për Kiarën dhe Luizin. E pare e shë që të pamë këtu, se desh dyshuam. Kush dyshoj një? Ama me këto portalet nuk e di se çka kanë. Dhe ne nuk e vra mendjen fare që ti bërgën një shtronim lajmet, ku më mirë se jemi sot tu për dëshmuar dashurinë edhe të trashgohen dhe me jetë sa më të lumtur, edhe sa më gjatë. Më falë, në dasë më të ndëja, ke bërë ftesën shiftit? Po pa tjetër që po. Luizi se di akoma e ti Kiara. Të trashgohen dhe ti të nash trashgohen dhe shiftit. Unë jam trashguar, më trashgohen ata. Në Naleta, erdi momenti që mbesa jote Kiara të martohet. I kështë dhe një kokër hudhë me vete. Ua, kushta, jo. E të bëllova. Jo, jo, se kam pa. Jam shumë e gëzur, jam shumë e lumtur, që a i si qift përvëndon edhe të shkoj një jetë shumë, shumë të lumtur. Të vërtetën, Kiara do më shumë Luizin, apo Luizi do më shumë Kiara? Të dy një lojë, njëri tjetërin. Qa do t'i gatuash ti Luizit kur të vi? Qa t'i doj Luizit do i gatuash? Për shumëll, qa ka qef? Për shumëll, kishte qef ta si bapin. Unë ja kam bere kati në frigorifer, sot e gati. Po krevatin ja ke rrugullu? U perandori, edhe shpim perandore ka, zotni. Shumë emocione, kam qenë, s'kam fjetur, thua se jam e 3 orë gjumë, nuk e di më kam patë. Nëse e marë? Po martoj motërën, jam të për i lumëtur, jam, nuk e di është. Si e kështë menduar dhe si po të delë? E kisha menduar bukur, por jo kaq, domethënë kjo është, nuk e di, jam totalisht i emocionuar, gëzohem shumë, sepse i kemi ndjekur nga dita e parë edhe i kemi parë deri tani, por në të vërtetë kjo është a dream come true, domethënë një ëndër që po realizohet perfekte, dita ideale e jetës. You know just what you're doing, it's killing me, hands up I'm giving in babe, I'll take a seat. Thonë që kur futet një i tretë në mes, pra shoku së shoqja, partneri, bëhet pak xheloze shoku së shoqja juve? Nuk ka ndodhur në rastin tonë. Sa dalë thua? Po presim të dalim që të shohim se si do të jetë marrëdhënia jonë me Luizin jashtë. I uroj sot ditën më të lumtur të jetës së tyre. I uroj që të harrohet me këto ngjyrat që japin sot, të harrohet e shkuara dhe të shikohet drita e bukur e të ardhmes për të dy. I uroj gjithë lumturinë në botës, gjithë të mirat dhe
duat që të shkëlqen. Xheloz jam vetëm për faktin që i vuri emrin Lui, që e kam pasur unë i pari. I uroj më të mirën Kiarës dhe shpresoj të jenë gjithmonë të lumtur bashk. Jam shumë shumë i kënaqur edhe i uroj sa më të mirën për armin e tyre. Kiara është një dashuri për gjithë ata që e njohin, jam për unë që e kam rritur. Jetojmë bashk, do më thënë jemi shumë të lidhura. Dua do ndryshoj Kiara tani që do martohet me Luizin, në raport me ty? Jo, absolutisht. Mendoj që do jemi akoma më të afërta. Ku je bazuar dhe pse ke zgjedhur pikërisht këtë lloj dekori? Shiko, e folu me çunat, si koncept dhe duhet ishte një kuror. E gjitha gjëja duhet ishte një kuror. Një kuror që nuk i përket vetëm Kiarës, sepse ajo është mbretëresha për sot, po i përket edhe mbretit, se unë mendoj që ai do dalim me një kuror sot. Për çefin dhe për lumturinë tuaj, unë ju shpall burr edhe grua. Mund ta pushosh. Ku ka lumturi më të madhe se sa një baba të shohë në altar vajzën e vetë? Çfarë ndjesie e ke? Shka, i gjithë këj Big Brother është si një prallë. Edhe zakonisht prallat përfundojnë dhe rojtën të lumtur dhe për gjithmonë. Kështu që edhe kjo prallë u realizua në formë më të bukur. Për mua është e prisja, them drejtën, sepse unë kam pas gjithmonë besim te Kiara, sepse Kiara asnjëherë nuk ka tradhuar në vendimet që merr vetë, në të gjitha veprimet që ka bërë nuk më ka. Arben, me Kiara jemi në rregull, po me dhëndrin, a është ai dhëndër që ti do doje? Shka, unë tëntëng. Shka, unë tani e di çfarë do bëj. Me fjalë, unë e kam prerë biletën nëse qysh më jesi iki. Po se si joni shik me dhëndrin dhe me gocën. Po nuk do t'i rri njerëzve në përkënd. Urimi që kanë për çiftin të vazhdojnë këtë rrugë. Kështu siç e kanë nisur. Ta kuptojnë që Big Brother i ka mbaruar. Jeta është e vështirë. I ka gjitha të mirat, të bukurat, po ka edhe ato qije dhe pengesat e veta. Po jam shumë i bindur që ata do t'i përballojnë me shumë sukses, sepse me çka kanë parë Luisi është një djalë shumë i zgjuar. Shumë inteligent. Vetëm mbaj gocën Plumdorës po thu. Them se po. Se si çka? Je në mosh për të bërë gjys apo jo? Them drejtën kam qenë me kohë. E kam kaluar moshën. Domethënë e pret një bebë, jo tani, ha? Patjetër. Është se e di si më kanë thënë. Më kanë thënë që në fjalë fëmia ose nipi i gocës apo i çmuj duhet më shumë se fëmia jote. Edhe unë dua që këtë ndjesi ta provoj sa më shpejt. Urima dhe mua se do unë martohem me 22 qershor në stadiumin Albania. Jeni të ftuar në dansin tim, ha. Mos harroni 22 qershor. Me rregullimi. U martove, u celebrove tashmë, je zyrtarisht e martuar. Të gjitha e kam bërë në këtë Big Brother. Mezi po pres të mbaroj, të fitoj, të shkojmë në shtëpi, edhe vetëm ajo në ato punë që dham. Kiara, të uroj lumturi, të kesh vetëm gëzim, edhe vetëm lumturi në jetën tënde. Faleminderit, Ervin. Faleminderit. Dhe ti që më shoqërove sot gjithë ditën. U kënaqësi e kisha. Ishte kënaqësi. Do ta kem kujtim gjithë jetën. Do vit shoqëroj edhe kur të bësh bebe.